Lini, fitore me Arom Titli? Shiko, për mua fitoria ishte me shumë vlerë. Që që janë tre pikë që vjen i merë në Korç, me ekipin në Skënderbeut, një ekip me shumë karakter, me shumë vlera ishin pikët që ne morëm sot. Dhe në moment që barazua, ti ishte pak i shqetësuar? Unë një thash edhe pak edhe gazetarëve të tjerë, shqetësimin kisha në fakt, kishim ja 15 tifozë që ishin të klubit tonë, që kishin udhëtuar nga Tirana, dhe doja që ato të ishin pjesë e kësaj ndeshje, për këtë isha pak i shqetësuar, ndoshta nuk u realizua deri në fund që ato të fusin brenda, ndoshta rregullore kështu është, për këtë isha pak sa i nervozuar. 9 pikë japi Chelsea? Po, 9 pikë janë 9 pikë, kështu që edhe një gol të shënosh edhe një pikë të marrësh është shumë më vështirë, nuk është aq e lehtë për ta marrë, kështu që janë pikë me vlera të 9-ta. Keni filluar të mendoni që në këtë moment për kompeticionet europiane? Neve do bëjmë ndeshjen me Kuksin dhe mas kësaj them që do të ulim e diskutojmë për markaton për ndeshjet e Kupës së Europës në Kismet dhe pastaj edhe për markaton edhe për kampionatin. Investicionet vazhdimsi. Kemi para sy sportin, Alban Hoxha është një prej futbollistëve që takohet fort për çën pjesë e Tiranës. Çiko, ti u them gjë për ke klubi jon ka shumë sinime që ka shumë lojtarë që duan ta edhe ndrojnë, edhe për mua është ëndër që të luash te klubi i Tiranës, është ëndër edhe për mua që drejtoj, sepse klubi i Tiranës është klub goxha me emër të madh, më i madh në Shqipëri. Kështu që do ju thoja këtë që kushdo që do të vi dhe kushdo që do të hiqi porta është e hapur, por për sa i përket markatës, neve këtë do ta bëjmë mas nesër Kuksit. Aty do fillojmë, do mendojmë. Por gjithmonë do duhet se kjo do duhet në bashkëpunim me stafin, çfarë do të bëjmë ne për të ardhmen, ndoshta mund të ketë surprizat të tjera. Këtë do të shikojmë. Thashe edhe njërë që nuk mund të flasë, kjo i bjen që neve të flasim mas ndeshës me Kuksi, për markat. Kuksi është në ndeshë e titullit? Po, ndoshta në qofë se arrije që të fitohet me Kuksin, unë pësoj se më duke të plëcohen ato gjërat dhe këshu që përfundon. Me gjithë atë, kemi shumë mungesa, them që stafit do di që ti vendosi dhe neve aty në atë ndeshë të tregojmë vlerët e jonën, sepse skuadrë me të vërtet ka vlerë. Ndërkohë, pritet për misin tuaj me Dajin, i keni shtruar në tavolin Ilir Dajs. Prapë edhe kjo është punë markata, kështu që unë Dajin e kam mikë, kemi takuar shumë herë me Dajin, kemi tani e 3 muaj që s'jemi takuar, s'jemi parë, apo që në janarë, por thash jemi edhe miqë, edhe kështu që për punë markata, thash mas në ndeshës Kuksit aty do flasim.